Bosët e krimit organizuar në Shqipëri nuk dënohen për shkak të lidhjeve me persona me influencë. Këtë akuzë ka artikuluar ambasadori amerikan në Tiranë Donald Lu në fjalimin më të ashpër që ka mbajtur për situatën e krimit në Shqipëri. Albania has the lowest level of serious crimes prosecution in Europe. Shqipëria ka nivelin më të ulët të ndjekjes penale për krimin në Europë dhe problemi është pandeshkueshmëria. Bosë të fuqishëm të krimit organizuar nuk dënohen për vrasje për shkak të lidhjeve me persona me influencë. E për diplomatin amerikan, Shqipëria e sotme i ngjan Amerikës së viteve 1920, duke hequr paralele mes Al Capones dhe Emiliano Shullazit, i cili nuk përmendet për herë të parë nga ambasadori Donald Lu. In Albania, those accused of being major drug traffickers. Në Shqipëri ata që akuzohen si trafikantë të mëdhenj droge dhe bosë të krimit të organizuar, rrallë përballen me ndjekjen penale. Një nga shembujt që ilustrojnë këtë fenomen është rasti të dënuarit për trafik droge Emiliano Shullazi, i cili për shumë vite është akuzuar për vrasje, trafik droge dhe gjopvënje dhe u arrestua vetëm kohët e fundit. Në Shqipëri përballemi me probleme të njëjta. Gangsteri ynë më i famshëm Al Capone drejtonte një grup kriminal në Chicago në viteve 1920-1930, kur më në fund ai u arrestua, kishte një pasuri që shkonte deri në 100 milion dollar, të ndërtuar mbi prostitucion, kumar dhe kontraband, dhe ai e bëri të gjithë këtë duke patur një organizatë kriminale që kontrollonte njerëz brenda policisë, brenda sistemit gjyqësor dhe në bashki. Lu theksoi se situata në Shqipëri është serioze, por reforma në drejtësi dhe dekriminalizimi mund të shërbejnë për të ndryshuar realitetin e për t'i dhënë fund pandeshkueshmërisë. The people of Albania are fed up with criminals in politics. Shqiptarëve u ka ardhur në majtë të hundës nga kriminalët në politikë. Përpjekja e suksesshme për të hequr kriminalët, trafikantët e drogës dhe përdhënuesit nga parlamenti dhe qeverisja vendore do të ketë një efekt afatgjatë në reduktimin e pandeshkueshmërisë së krimit të organizuar në Shqipëri. Gjithashtu, shërben dhe si një paralajmërim për kriminalë të tjerë, të futesh në politikë i bën keq biznesit, do të hedh dritë në aktivitetet kriminale dhe do t'ju fusë në burg. Ambasadori amerikan ka sqaruar edhe njëherë funksionimin e strukturës së antikorrupsion, që do të ngrihet si pjesë e reformës në drejtësi, dhe mbështetjen që Shtetet e Bashkuara do t'i japin për prokurorinë e posaçme veçanërisht për byron kombëtare të hetimit. This will be a serious and capable group of investigators. Ky do të jetë një grup serioz dhe i aftë hetuesish. Ai do të nënshtrohet vazhdimisht testeve në makinën e vërtetës, të marrin trajtimin më të mirë dhe një agjent i FBI-s do të caktohet nga Washingtoni për të siguruar se ata do të kenë efektivitet në punën e tyre dhe do të hetojnë çështet jashtë ndikimit politik. Në seminarin organizuar nga qendra Marshall, shqetësimit e ambasadorit amerikan u bashkua edhe ambasadorja e Gjermanisë, e cila theksoi se duhet filloj pavonesë zbatimi i reformës në drejtësi për të siguruar rezultate në luftën kundër krimit të organizuar.